Jam me Gentin. Është bashkëpunimi ynë i parë dhe me këtë bashkëpunim ton të parin kemi qelluar në shenjë. Ky libër ka shumë mister. Një mister i cili ndodh në një kull. Genti ke marr një çift edhe e ke ngujuar në kull. Si t'ka lindur si ide këto, si ide jo se nuk kanë ekzistuar dhe dihet që kulla në vetvete ka mister. Po ti nuk e ke par kullën në atë mënyrën siç kemi mësuar neve një kull shqiptare që ta shikojmë, po e ke par si thriller. Si një rëfim thriller. Dhe prandaj është dhe interesant. Kemi dy lloj kullash në marrët e veriut. Këto të dyja llojet e kullave janë pak kështu arkitekturë ushtarake, gjithsesi. Që vinë që nga antiketeti. Po kemi kullën e ngujimit, mos harroj. Po pra, kullën e ngujimit. Atëherë historia e këtij trilleri është e tillë, domthonjë që këta zihen nga një stuhi e beft, zënë stre në një kull, futen aty brenda pas dalin dot mëndën. Dhe për të dalë duhet që të zgjidhin misterin e kopshëm që ajo përmban. Dhe sa më tepër ata vazhdojnë zgjidhjen e këtij misteri, aq më tepër përballen me të kaluarën e tyre. Do të thënë edhe e kaluara është një lloj labirinti ku ata ngatrohen, se derisa nuk dalin dot. Sepse historia ndërthuret me një histori të një të diçka e makabre pa zbuluar shumë lirë që ka ndodhur aty brenda. Janë histori të dy grave. Ne nuk do t'i tregojmë. Jo, nuk do t'i tregojmë. Janë dy gra, po që në një moment apo një tjetër, këto dy personazhe femërore kryesore kanë shumë të përbashkëta me njëra tjetrën. Dhe ky është edhe retrospektiva e personazhit kryesor pas. Po Michel Vi çfarë bën? Çfarë roli ka? Micheli ka një rol shumë delikat, shumë delikat. Natyrisht Micheli është i dashur i Anës. Micheli është ajo nismë pse ata vinë në Shqipëri. Micheli është shumë i dashur mbas Shqipërisë dhe literaturës shqiptare, sidomos kadares. Dhe donë patjetër ta vizitonte këtë vend. Të ka frymëzuar dhe kjo pjesa e kadares e ngujimit që është në kull. Ngujimi nuk ka lidhje shumë, nuk ka shumë lidhje me ngujimin. Unë mendoj tash ngujimin që ti e shikon në një dritë tjetër. Jo, ky është një thriller paranormal. Thriller paranormal që ka brenda edhe thrillin polar, pra thrillin e zgjidhjes së një problemi nga ana juridike dhe nga ana e hetimore. Sepse çfarë ndodh? Në këtë libër kemi një fantazm që endet. Mirë, po duke qenë se ne jemi njerëz, pra këta të huaj që vinë, janë njerëz edhe unë bashkë me ta, jemi njerëz që nuk e pranojmë paranormalin, e quajmë alogjike, pra na çka nuk shohim nuk e besojmë. Nuk e besojmë. Ne do kërkojmë të vërtetën. Atëherë çfarë është ky person? Është një person i vërtetë që është veshur si fantazm dhe për çfarë syje i mbajnë peng këta njerëz? Apo është një fantazm e vërtetë? Dhe kur ta lexojmë, patjetër do ta zbulojmë një gjë të tillë, po unë dua edhe diçka tjetër që ka lidhje me kjo ngjan shumë me një skenar filmi e ke në kokë. Bile, unë do të thrisja Sevin këtu, sepse Sevi është ajo e cila sa ka lexuar faqet e librit thotë unë e shoh si film. Kështu që pikrisht. Nuk e di, më ju jeni aktor, jeni regjisor, mund të skenarist. A do jetë kulla një skenar tash në film apo realizim televizivit të ardhmen? Kulla është fillimisht unë jam skenarist, jam aktor edhe regjisor deri diku dhe kulla ka nisur se në fillim si skenar. Ka qenë fillimisht skenar filmi, po një standardit 1 orë 20, 1 orë 30 minutë. Ndërkohë duke shkruar romanin tani që dola pak a shumë ke historia juaj, pashë personazhi filloi shumë herë më tepër sepse ishte kjo bota e brendshme e personazheve që në film jepet me një detaj 1 sekond se filmi sta lejon 5 minuta. Dhe megjithatë mua do të pëlqente shumë që të lexohet Sevi apo jo, duhet lexohet si libër. Duhet ta jetoj jetën si letrare patjetër. Duhet ta jetoj jetën, Sevi dhe ti atë mendim ke interesant se dy francezë, që ti turist francez, kanë ardhur dhe janë ngujuar një kull shqiptare. Ngujën rastësisht. Rastësisht. Po, rastësisht, po sepse i zuri stuhia. Kjo kulla, çfarë simbolizon tjetër në këtë roman? Ose çfarë misteri fshet tjetër? Kulla është vinë dhe stërizon te kjo kulla. Kulla është simboli falik. Me të gjithë, nuk është vetëm gimiku apo dekor i filmit që ku kryhet të ngjarja dhe ku zhvillohet dhe ku mbyllet, përmbyllet. Kjo është edhe zgjidhja e problemit narrativ, si më thënë.
Kokulla është simboli falik, është maskilizmi. Ky libër është migrat, është për të drejtat e grave. Është pra vjen me një mesazh shumë aktual. Me një mesazh shumë aktual. Është një luftë e përbashkët që jo vetëm ju, por neve, unë jam baba i dy vajzave. Është një luftë e përhershme. Kur vajzat e mia lindën, bota ime ndryshoi për mua. Gjithçka u bë krejt ndryshe nga çishëm thotë ta kisha parë më parë. Do të kulla këtu tek simboli maskilizmit? Absolutisht, simboli falik është falitokracia. Maskilizmi është ajo që është problemi kryesor i botës sot, shikon çfarë po ndodh në Iran. Kështu që Genti neve do kemi dy arsye për ta lexuar, dy arsye të forta. Është misteri që do t'ju bëj të futeni në labirintin e tij duke e lexuar. Dhe gjithashtu ka mesazhe shumë të mëdha ky libër. Kështu që para se të bëhet film, unë do doja shumë që të lexoj. Faleminderit shumë. Do të falenderoj unë. Dhe shpresoj që të kemi të bashkëpunime. Juve dhe Shtëpinë Albas, padyshim për që e mbështeti këtë libër dhe besoj në mesazhin që e përcjell. Faleminderit.